klubi i handbollit Vardari sjell trofeun e kampionit të Europës në Shkup. Në sheshin qëndror të kryeqytetit ju është organizuar një pritje madhështore heronjve të futbolit, të cilët fituan garën më të fortë të ligës së kampionëve. Dhjetra mira qytetar vërshuan sheshin, të cilët me brohoritje flamuj të klubit në duar pritën kampionët e handbollit. Kjo është arritura më e madhe që ekziston deri më tani për Maqedoninë. Këtu nuk ka nacionalizëm, kanë ardhur maqedonas, shqiptar, turqë e rom për të festuar. Ne njihemi me këta njerëz që këtu jetojnë çdo ditë. Gjuhë urrëties përdorim vetëm ata që urrejnë vetveten, kurse ne të gjithë i duam dhe i respektojmë. Ashtu siç i duam antarët e familjes, ashtu i duam edhe të tjerët. Kurse ata që kanë urrëtie nuk do të kenë ardhmëri për vete e as për të tjerët. Përveç entuziazmit për t'i takuar heronjt e tyre, pritja u bë gjatë në temperaturat të larta, të cilat shkaktuan edhe alivanosje të disa personave, me që rast pati edhe ndërhyrje të ndihmës së shpejt. Para fillimit të evenimentit i cili u organizua nga qyteti i Shkupit, një kamion i këtij institucioni ngeci mbi fontanën toksore, një pjesë së cilës u shkatrua. Judesh të intervenon të shërbimi zjarfikësve për të hequr kamionin, kurse gërmadhat u mbuluan me terrasa. Një kamion ra në fontanë dhe duhej patjetër të intervenojë për ta nxjerrë. Jo, raste të tilla nuk ka pasur më herët. Pas aderimit në aeroportin Aleksandri i Madh, ekipi i klubit handbollistik Vardari u shoqërua deri tek sheshi Maqedonia, ku priteshin për të festuar së bashku titullin kampion. U ngjitën në skenë njëri pas tjetrit duke shprehur emocionet e tyre. E një tifozi kahmoçëm i këtij ekipi ka edhe një porosi për rinin. Ta ndjekim rrugën e sportdashësve dhe të bëjmë tifo për Vardarin. Ky klub është i shenjtë për të gjithë. Pasuria e Maqedonisë që i mban njerëzit të tubuar. Këtu nuk ka ndikime politike. Sporti duhet të jetë mbi të gjitha. Dy ditë më parë gjatë festimit të tifozëve komiti u bën edhe thirrje nacionaliste. Por kryetari i qytetit të Shkupit doli kundër kësaj dukurie vetëm kur u pyet nga ekipi televizionit 21 se a e gjykon gjuhën e urrëties. Plotësisht e dënoj gjuhën e urrëties, jo vetëm gjatë festimeve, por edhe gjatë secilit tubim. Nuk guxojnë të përdorin gjuhë të urrëties as në aspektin politik e as në atë etnik. Mirësia duhet të fitojë, më të mirë shkohet përpara. Ky është titulli i parë i fituar nga një ekip vendas në Ligën e Kampionëve në kategorinë e meshkujve në handball. 15 vjet më parë titullin kampion të Europës në handball në kategorinë e femrave e fitoi ekipi Kometal Gjorgje Petrovit.